Do të mbetemi tek këto dy ngjarje të fundit, tek biznesmeni Rezartaçi, tek hetimi i SPAK-ut apo edhe shpallja e tij në kërkim, ngritja e akuzave të rënda siç është pastrimi parave apo pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, edhe vrasjen e dy të rinjve në Astir, do t'i diskutojmë, do t'i analizojmë me Artan Hoxhën, kolegu Hoxha ka mbritur ndërkohë në studion e Radar, mirë se erdhe tani. E nisim me çështjen e Rezartaçit. Besoj ke dëgjuar gjitha intervistat që ai ka dhënë dy ditë më parë në linjë telefonike në shumë media, ku ka përjashtuar, po themi, përgjegjësinë e tij. Madje është treguar i habitur, si ka mundësi, ku është këtu vepra penale që unë kam ndihmuar dikë që të hapi, po themi, një llogari bankare në Tiranë, nuk kam asnjë lidhje, ndërkohë nga ana tjetër, sa vjen, sa më shumë kalon koha, prokuroria duket sikur jep pak nga pak disa detaje nëpërmjet gazetarëve që kanë burime në prokurori, se flitet në fakt për implikime të mëdha, madje mund të ketë edhe prova, ndoshta në bazë të përgjimeve. I ke parë këto përgjime, ka realisht prova për Rezartaçin kjo dosje? Sigurisht janë shumë përgjime. Pra, kemi të bëjmë me një material voluminos, sepse është përgjuar për disa muaj. Dhe duke përgjuar për disa muaj, sigurisht janë marrë goxha të dhëna. Sigurisht nuk ka nevojë të jenë gjitha përgjimet në materialin që heton prokuroria, sepse do të merren përgjimet që kanë vlerë për hetimin që po bën prokuroria dhe do të shkëputen nga pjesa tjetër. Pra, ato që vlejnë për mbarvajtjen e çështjes. Pjesa tjetër prandaj thashë është një dosje shumë voluminoze dhe fakti që është përgjuar për disa muaj është mbledhur goxha material. Këto janë përgjime të bëra nga prokuroria italiane për llogari të dy personave të tjerë, Petrucela dhe Zumo? Përgjime ka bërë prokuroria shqiptare, ka bërë dhe prokuroria italiane. Prokuroria italiane ka bërë në interes të hetimit vet. Ata kanë pas një hetim më të vjetër. Personazhet e përfshira nga pala italiane nuk janë personazhe që janë përfshirë në këtë histori, ata thjesht dolën në këtë histori. Prokuroria italiane ka qenë duke sekuestruar 10 milion euro asete pasurit të tyre dhe ata prandaj po mundoshin që këto para t'i qarkullonin në mënyrë që ata të kishin mundësi të operonin me këto para, duke përfshirë që të kostot e procesit që ata po ndiqnin në Itali, sepse ti nuk mund të ndjekësh një proces për një kohë të gjatë nëse nuk ke financa, nuk ke para, dhe kjo është afërmend dhe pikërisht për këtë gjë ata po përpiqeshin që të shpëtonin sa të mundin nga pasuria e tyre. Çfarë lidh ata me Cosa Nostra, që tua shpjegojmë publikut se këtu duket sikur flitet për Rezartaçin dhe nuk e kemi kuptuar mirë thelbin e të gjithë këtij rrjeti. Së pari, derisa të ketë një vendim të formës prerë të gjykatës, Rezartaçi është i dyshuar. Patjetër. Pra, nuk është fajtor. Pra deri në një vendim të gjykatës apelit, ajo merr vendim formës prerë. E para kjo. E dytë, pra aktualisht ai ka statusin e personit dyshuar, se do të merrem çik me Taçin dhe pak me pjesën italiane, sepse është pjesa që intereson italianëve. Ne na intereson pjesa shqiptare. Dhe prokuroria jon hetimin e ka nisur për pjesën shqiptare. Dhe kemi të bëjmë një person të dyshuar që dyshuar për shumë gjëra dhe në të kaluarën. Dhe gjithmonë ka mbijetuar. Proceset të mbyllura. Dhe gjithmonë ka mbijetuar, ndërkohë në i dim dëmet që janë bërë në teritorin e Shqipërisë për shkak të bizneseve apo aktivitete të këtij personi apo të personave rrotull të personi. Ne kujtojmë fare mirë çfarë ndodhi me armën, me privatizimin e armës, me ngjarjet që ndodhin me armën, me sekuestrimin nga gjykata, me bllokimin të një garancie 75 milion euro në gjykatë, është bërë luftë e madhe për ta luftuar. Nuk është herë e parë që ta që e merr bën këtë gjë që po bën sot. Do të thonë, ti thua që prokuroria gjithmonë e ka mbajtur në vëzhgim, pavarësisht se procesi mund të jenë mbyllur pa e shpallur dot fajtor. E ka mbajtur në vëzhgim, po ai është futur në disa lojra të cilat kanë qenë të detyrueshme për të ndjekur nga Agjencia e Zbatimit të Ligjit. Por kaq, nuk është finalizuar asnjëherë një hetim deri në fund. Ai gjithmonë ka mbijetuar. Si ra kësaj radhe? Dhe ajo që do të kujtoj është rasti me Azerët, ka qenë rast shumë i rëndë. Dhe nëse aty ka histori e tjera, nuk është një rast i thjesht pastrimi parash. Nëse do të ketë një hetim serioz dhe të këtyre që unë përmenda, do të zbuloni dhe krime të tjera më të rënda. Të tipit? Të tipit deri vrasje. Madje është një vrasje, mos gaboj, që është paguar deri 200.000 euro. Dhe për të ekzekutuar një person, mua aty ku donin ta ekzekutonin, se mund ta vrisin vend tjetër se ai nuk ruaj, por e donin aty dhe aty ekzekutuar. Për kovërcje ke fjalën. Dhe nuk ka rëndësi se kjo do të dalë më mbrapa, mos e kërkoj që mos e kërkoj që. Spekulojmë, në rregull. Por them, nëse do të hetohet, nëse do të thash, nëse do të futet një hetimi aty do të dalin shumë gjëra, sepse besoj sot situata është shumë e favorshme se në të kaluarën për të hetuar personazhe si Taç. Pse? Sepse ai nuk e ka më
fuqinë që ka patur, fuqinë ekonomike, lidhjet e tij politike, dhe ka patur lidhje shumë të forta, dhe ndikimin që ai kishte mbi agjencitë e zbatimit të ligjit, derisa çështjet pushoheshin. Sot jemi në situatë tjetër, hetimi në bën SPAKU, që është një organ shumë i pavarur edhe ligjërisht, shumë i mbrojtur edhe ligjërisht, dhe situatë ta që nuk është ma e që ka qenë, nuk e ka ma të potenca, të pushtet, ato lidhje, njerëzit të cilët ka mbajtur lidhje ta që sot janë të pafuqishëm për t'i garantuar atij si në të kaluar në paprekshmëri, dhe duke pa të parasysh të gjithë, ky hetim prandaj merr këto vlera, merr këtë rëndësi. Tani, të kthemi pak tek historia që kemi në dorë. Si bëhet kjo, do me thënë, linja ku diku është bashkuar edhe Taçi, edhe po themi kemi një bank. Nuk është bashkuar Taçi. Sepse dashur pa mëzgjer një element tjetër që më është dashur ta para 2 vjetësh mos gaboj, po para 2 vjetësh ka qenë. Po ta sqarojmë. Një grup gazetarësh, zviceran dhe gjerman, të cilët kërkonin të bënin një dokumentar investigativ në lidhje me interferencën e një kompanie në dukje kompanisë zvicerane, por që rezultonte të ishte pronë e disa ose një personi rus, shtetas rus, i cili rezultonte të ishte miku i afërt i Putinit. Dhe ky person kishte hyrë në Shqipëri, ose kompania e tij, po tentonte të hynte në Shqipëri në sektorin e hidrokarbureve, pikërisht duke përdorur kontaktet dhe lidhjet e Taçit. I kam takuar jo një herë, dy herë atë grupin e xhirimit, sepse ata kanë ndërmë ditë tërë në Tiranë. Ata kishin shumë informacione që ne këtu nuk i kishim. Madje kishin shumë informacione edhe për Shqipëri, thashë unë nuk i kisha. Unë më tepër dija këtë pjesën kriminale të ngjarjeve që kishin ndodhur me armën, me alpetrolin mbrapa, po nuk dija të pjesën që ata i kishin si informacion. Dhe ajo që kërkonin të bënin për grupin e xhirimit ishte pikërisht pak a shumë kjo që në këtë rast është kapur. Atëherë çfarë ka ndodhur këtë radhë? Këtë radhë ka ndodhur në muajin korrik, nga një bank e Liechtensteinit, është hapur një llogari në Tiranë, në emër të personave, pra të shtetas, ose të llogaritarit të shtetas italian, dhe është xhiruar një sasi e madhe valute, mos gaboj, në vlerën 18 milion e diku te 400 mijë euro, që është shumë, çdo bank ngre alertin. Në këtë rast, banka në fjalë, mos gaboj ka qenë Alfa Bank, banki në vendi dytë, banka, si mbas procedurave, tashmë që janë të vendosura në legislacion, ka njoftuar drejtorinë e pasimit parave. Drejtorinë e pasimit parave, me njerë, ka njoftuar SPAKU-n, dhe nga aty ka filluar lëvizja. Pra, ngjarjet fillojnë që në korrik. Shpërthimi i ngjarjeve, jemi në mesin e nëntorit. Pra, korrik, gusht, shtator, tetor, është përgjuar, është hetuar. Unë, nëse, e vetëmja gjë që do të kërkoja në këtë histori, do të ishte arrestimi i Taçit. Sepse Taçi dije ku qëndronte. Nga që kishte probleme në Zvicër, dije që i përqëndronte në Milano, kryesisht në Italinë e Veriut, por në Milano. Atëre, në rast autoritetet tona do ta kërkonin këtë gjë. E kishin mundësinë të bashkëpunonin me palën italiane, ta identifikonin ku ishte dhe ta ndalonin dhe ta ekstradonin, sepse aktualisht ata duhet të bëjnë kanë shpallur kërkim ndërkombëtar, sot Taçi është shpallur kërkim ndërkombëtar, por problemi është që çike vështirë ti gjesh personazhe të tilla. Do të vi vetë tha. Pa jo për e financat. Për pak ditë. Do vi vetë, beson që do të vi? Po ka fiku telefonat. Ashtu si që prit një javë që të ktheja Adriatic Lala. Ka ardhur Lala, jo. Pra, që ne të kishim një çështje të plot, në këto çështje që ngrejnë besimin tek publiku, ishte pikërisht kjo gjë. Duaj arrestimin. Si që bashkëpunua me italianët, duaj që ai të vinë në dispozicion të hetiptisht edhe ai në dispozicion, qoftë për të mbrojtur veten, qoftë për treguar që është i pafajshëm, por duhet të ishte aty. Jo bëhet kjo loja tani me mungesë të tij. Dhe në momentin që paratë u konstatuan në Shqipëri, u bën veprimi paratymore, u pan kush ishin njerëzit e përfshirë, pra në rastin konkret në Shqipëri ishte Kunati dhe edhe bodyguardi. Truproja i kanë qenë thjesht në pozicion shoqërimi kontaktit pak të në telefon. Alibia për të embrojtjes, thashë një kjo është alibi thjesht. Ashtu si që ishte alibi, një rast që Turqia kërkonte një personazh atë që mori 2.3 miliard dolar në përmjet kriptomonedave, dhe edhe në Shqipëri dhe u tha që e shëqëronte nipi një personazh shumë të fuqishëm në Shqipëri. Po se kapëm dhe asa Turkun dhe të nipi në shkumë basë 2-3 mojsh, pra kur ishim fshirë shumë gjurëm. Dhe në rastin konkret, ajo që është interesante dhe që del tek përgjimet,
është loja që bëhet në momentin kur mësohet që këto para janë të sekuestruara. Çfar del tek përgjimi? Çfar ndodh? Na thuaj diçka të rreth. Çfar ndodh këtu? Deri këtu, ta që ka marrë përsipër apo njerëzit e ta që ka marrë përsipër komisionin për lëvizjen e parave, të cilat do lëvizeshin nga Tirana. Pastaj do të shikoheshin opsionet pra siç erdhën nga Liechtenstein, do të lëvizeshin në banka fillimisht tentuant në banka të nivelit dytë në Ballkan dhe pastaj ti çoni nazi. Po këta persona, domethënë çfarë rol i kishin në transferimin e këtyre parave që duke marrë parasysh që ajo ishte një llogari në emër të një shteti si jo Shqipëria. Ata kanë bërë jo në emër të tyre. Ata kanë bërë atë që quhet punën operative këtu, kanë bërë kontaktet, kanë bërë lëvizjet. Okay. Kjo është janë munduar të gjejnë kontaktet të njerëz që do ta bënin të. Ta kanë bërë kontakt. Po flet domethënë për njerëz që punojnë nëpër banka. Dhe në momentin që në fillim u kanë thënë që kjo sasi parash do lirohet italianëve, sepse ata janë shqetësuar, sepse ngeli llogari aty. Në fillim u thënë mos u shqetësoni, rrini të qetë, ne na ka ndodhur herë të tjera dhe kemi mundur të zgjojmë. Ju kanë dalë garant, pa. Dhe kjo gjë që kanë akses. Kjo gjë në fakt ka ndodhur, unë sapo përmendë rastin 75 milion euro. Pra që vërtet u bllokuan dhe u liruan pasaj nga banka. Dhe në rast nga gjykata, më falni. Dhe në rastin konkret italianëve, edhe pse ata vinë nga një strukturë shumë organizuar, janë hetuar për përfshirje me mafien me Koza Nostra, që është një nga mafiat më të organizuara në botë, por gjithsesi brenda fushës vetë ata se njiftin, unë që jam marrë dhe me sportin, mbaj mend që Taçi doli e tha do blinte Milanin, do të thonë ishte i natë fushësh i papar në si themu në imagjinatën që ka. Dhe në rastin konkret, në momentin që italianëve nuk u jepej më, pra italianët e kuptuan që paratë ishin të bllokuara, atëherë kaluan te varianti B. Deri aty u thon do t'i liroj mos keni merak. Kur ata nuk e besuan këtë gjë, atëherë kalon te varianti tjetër. Cili është varianti tjetër? Është pak a shumë rasti i Ndraghetës ku dyshoi dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës. Nga përgjimet del që përfaqësuesit shqiptar, pra të Taçit, përfshirë të fanatëve që ka bën Taçi vet, u thon italianëve që parat do lirohen, por duhet që ministrat dhe fusin në lojë emra ministrash. Këtu përfshihet edhe ministri i qeverisë. Do thonë në momentin e Maltezi. I kanë thënë që duhet të firmosin të gjithë ministrat që të lirojnë parat. Është një procedurë që çlidhe kanë ministrat, pra të firmosin që të lirojnë parat, po këto ishin spekulime më tepër që thoshin italian. Sepse s'mund të lironin ministrat. Nuk ka asnjë lloj procedure tjetër. Duhet firma të gjithë ministrave, duhen firma, janë përmendur domethënë personazhe më të rëndësish politikë Shqipëri në atë histori që këta do hyn dhe do të zhbllokojnë llogarinë për 18 milion e 400 mijë euro. Kundrejt sigurisht një komisioni, mos gaboj ka qenë komision diku te 3 milion euro, që prapësh sasi e madhe. Kushtet 4, pra, kushtet 3. Del goxha për të korruptuar njerëz, pra është sasi e madhe, por është fakt që në telefonata del dhe janë përmendur emrat personazheve të tretë. Pra thash, në nivel të ministrave. Në nivel të ministrave. Ministrave aktual. Në nivel të ministrave të qeverisë aktuale, sepse kanë ndodhur pra mbas zgjedhjeve është kjo punë. Zgjedhjet kanë qenë 25 prill, flasin për ngjarjet, janë korrike këthe, ishte formuar qeveria, pra janë përmendur emra ministrash dhe spekuluar deri aty, u shtën italianëve, pra kemi arritur në atë pikë, kemi mashtruar mafiozët në atë rast, që do t'i merrni paratë dhe do të bëni këtë gjë. Nga përgjimet, gjëja që unë do të kërkoja sot, do më thënë, dhe do të isha shumë kurioz në të histori, ishte që nëse janë përmendur të emrat e pushtetarëve, e ministrave, apo e politikanëve të rëndësishëm, a është hetuar për këtë gjë? A vërtet a kanë pas lidhja ta me këtë punë? Pra, a i kanë qenë të përfshirë? A i shkuar ka shtel hetimit për para se dili me urdhra arrestet? Se në base del në njëri që është përfshirë vërtet. Por kjo duhet të hetuar. Ta që vetë, pse? Është i përfshirë përveç përgjimeve, dhe me thënë ka një firmë diku, dhe me thënë, ka përgjime të sakta që ai ka marrë për si për këtë gjë? Shiko, rolet janë të ndarë e qartë, edhe në hetimi që ka prokuroria shqiptare, edhe në hetimi që ka prokuroria. Ka ndarë rolet e personave që janë prokuroria shqiptare, prokuroria shqiptare e ka vënë në shënjes të Taçin pikërisht se si njeriu i cili ose si personazhi i cili ka marrë për si për këtë sipërmarrje. Pra këtë lloj transferte. Ka qenë garanti që kjo punë do mbarojë në Shqipëri. Dhe prandaj ai është vënë në epicentër. Por përfshirja pastaj mbrapa sepse është një histori që tani ka shpërthyer, do të dëgjojmë çuditëra kur fillojnë dalin përgjimet, po kjo ka një gjë tjetër që unë mendoj që këtu do të jetë serioz organi hetimit pastaj. Se ku mund të cedoj? Sepse do bëjnë atë lojën që bëjnë gjithmonë.
kur duan ta prishin një çështje, fillojnë heqin flet nga dosja dhe i nxjerrin në media. Edhe për mua më rëndësishme është të provohet historia, sesa të merremi me këto që këto ti përmendë burimet. Këto janë aty ka vetëm një çezëm te prokuroria dhe prokuroria vendos cili do pi ujë te çezma te burimi vet. Kjo është çështja. Por thashë një në rastin konkret, përgjimet kanë dhënë informacionin e duhur dhe kanë ndihmuar organin e hetimit për të krijuar një tablo të qartë të situatës dhe për të krijuar dhe bindjen nëse ka personazhe të tjera, qofta në të nivelit ekzekutiv, pra ministra siç përmendën në përgjime, apo qofse ka politikanë të rëndësishëm të cilët kanë qenë të gatshëm të ndërhyjnë që kjo llogari e bllokuar në bankë greke tiroj. Kam vetëm një pyetje të fundit për Taçin edhe për situatën e tij për këtë hetim, sepse në ditët në vijim mbase do të kemi mundësi të mësojmë pak më tepër edhe të diskutojmë përsëri në krahasim me proceset e tjera që Taçi ka kaluar. Ta. Është ky më i rëndë, më i vështirë, do të jetë ky më i vështirë për të? Ky është procesi më i vështirë për Taçin, jo thjesht se është spekuluar, thash dhe edhe këtu do të kenë... Po edhe akuzat janë shumë të rënda. Thash, ky proces është shumë më i vështirë për të, sepse nuk e ka më fuqinë që kishte, nuk e ka më burimet njerëzore që kishte në dispozicion, nuk e ka më burimet financiare që ka patur dhe aftësinë për të ushtruar presion mbi organet drejtësisë. Kemi shumë pak minuta në dispozicion, nga regjia më thon 2-3 minuta dhe un kam një çështje tjetër për të diskutuar, domethënë vrasja tek Astiri, dy të rinj që vriten në një atentat mafioz, po themi në një rrugë të populluar me njerëz, me breshëri automatiku, kush i donte të vrarë ata dy djem dhe cili është rrjeti që po qarkullon këto ngjarje, më thënë se disa informacione kanë dalë, disa i lidhin me ngjarje të tjera, do më thënë të dyshuar mbase për histori të tjera kriminale si pas teje, me aq sa e ke të qartë panoramën. Shiko, deri tani, kjo situatë e shkaktuar për shkak të atentatit së ditës së shtunë, dhe për shkak të çfarë përfaqësojnë, se mos njëri nga viktimat, ka kristalizuar një ide të organet e timit se qëfar është dhe me kë kemi të bëjmë. Dhe ajo qëfar është dhe me kë kemi të bëjmë, vjen për shkak të ngjarjeve të më pashme. Atë që ne vazhdimisht e themi, pra kur nuk pret do të, nuk e këpu do të zinxhirin, atëre prit ngjarjen tjetër. Dhe kur u dha personaliteti i viktimës, i cili për fat keq ka lënë 3 fëmijë tim, i Rigjes Mijasit, jepen dhe ngjarjet në cilat ata ishin përfshirë. Pra ishin personazh që është ndeshur me sistemin dhe më përpara në Shqipëri. Por e kanë liruar. Janë këto ngjarje që mund t'i kenë kushtuar? E kanë liruar. Jo, këto ngjarje ku ai ishte përfshirë në të kaluarën, dëshmojnë se kush ishte në kush e mbronte atë dhe kush ishte në gjendje të financonte shumë atë mëdha para se prokurori nuk e kanë liruar kot për t'i bërë sa ta ka. Kush kanë qenë kundërshtarët? Një nga në këtë histori, pra kemi të bëjmë me një konflikt mes dy grupeve në kryeqytet, dy grupeve rivale, të fuqishme, shumë të fuqishme, të cilat kanë qenë bashkë për shumë kohë, të përfshirë në biznesin e lojrave të fatit, dhe në një moment, besoj mbas ngjarjes së 4 nëntorit, mos gaboj, ose në ngjarjes në blok, kemi një situatë e cila ridimensionim, e cila ka vijuar. Dhe sigurisht sot ata nuk janë më në Tiranë siç kanë qenë, që ishin mbretërit e Tiranës, sigurisht janë spostuar, me sa dion, disa e njash, disa nuk janë më në kryqytet, mund të hynë njërë natën, kështu po nuk janë më dominus, si që ishin dominusit e kryqytetit, dhe kjo përplasje, me së këture grupe që kanë kaj shumë fuqi, shiko, njërëja qaj është njërën vetë vetë njërët shtunës. Njërët shtunës tregon që kemi të bëjmë me një atentat, i cili ka i kostot madhe, që nuk e përballon dot askush. Kemi të bëjmë me dy qitës që qëllojnë në ecje dhe qëllojnë në një kuadrat që është e vështirë edhe kur je statik ti futësh gjithë predat në atë goditje. Profesionist? Sigurisht që ata kanë dëshmuar që janë të aftë për ta bërë gjë dhe e kanë bërë këtë gjë, sepse kanë qelluar me Kalashnikov në ecje. Edhe ushtrim stërvitor ta bësh është e vështirë. Sigurisht kanë ditë informacionin e plot. Dyshimi im në këtë histori që ta mbyll, nuk është thjesht konflikti mes grupeve, se grupet e kanë këtë punë dhe ata derisa ta zgjidhin, unë di që aty luhen miliona euro, nuk është sasi e vogël që është konflikti mes grupeve dhe janë tentuar edhe jashtë Shqipërisë të bëjnë atentate, ta godasin njëri tjetrin. Problemi është korrupsioni që vjen nga brenda agjensive zbatimit ligjit dhe njerëzit
nga brenda radhëve të policisë, të cilët japin informacion për njërin apo tjetrën palë, të cilët prishin vendngjarjet ose deformojnë hetimet për njërin ose tjetrën palë. Dhe sot ne jemi në fazën që ky është vetëm atentati i radhës, po ta mbledhësh gjithë historinë, do të dalin shumë viktima në këtë zonë dhe ngjarjet do të vazhdojnë. Ju shikoni përmendën vazhdimisht të njëjtët emra, kaq e vështirë është për njëjtët emra apo përmendim. Pra, të njëjtët emra përmenden që janë përfshirë. Dihet kush është grupi, dihet edhe problematika. Por çfarë po ndodhi? Të dy palët nuk kanë arritur dot ta godasin kundërshtarin direkt, kokat. Po i presin krahët njëri tjetrit. Pra, nuk goditet trungu, po goditen degët. Dhe ideja është të presin krahët, por deri tani të dy palët kanë rezultuar që jo vetëm që kanë shumë para, jo vetëm që vazhdojnë bizneset jashtëligjshme, jo vetëm që merren me trafik narkotikësh jashtë vendit, po edhe brenda vendit.